Gjithë atyre arritjeve që ka bërë kjo qeveri, ka një konspiracion mbarë botëror. Dhe gjithë këtyre që kanë këte konspiracion, Edi Rama u thotë... Natyrisht, që kur bashkë me ata që thyen qafën duke i futur plumbin njëri tjetrit, dhe në ferë shkofshin që të gjithë... Në ferë shkofshin që të gjithë... Qëtë gjithë, si ma thuj edhe herë, më tashti ma nxerë edhe herë tamam, në ferë shkoj, se për gjithë ku në malkon kërë ministri, se kem kujton, ma nxerë edhe herë. Dhe në ferë shkofshin që të gjithë, dhe në ferë shkofshin që të gjithë, dhe në ferë shkofshin që të gjithë. U ndalë të kanceri më në krykë. U raftë kanceri më në krykë. Më në krykë u raftë kanceri, më kujtohet e kjero kastrini. Në ferë shkofshin gjithë.